Kam vazhdu me politikë, fillimisht në komunë Gjakovës, atëherë kam shku në Prishtinë, kam kalu në për fazat ndryshme të niveleve politike, kam qenë kuvend, kam qenë minister, i kam këshillu dy kryeministra, kam qenë këshilltari tyre, edhe tani jam kryetari komunës në Gjakovë. Ajo që kisha desh më thonë, pa bo një rezume të gjitha asaj që dikush mundet me e quajtë si karrierë politike, për të rritë kisha thonë që nevojitën dy elemente kryesore, mundet me pas shumë, po dy elemente në kryesore për me arritë diçka në jetë, për nuk është fjala vetëm në politikë, se edhe karrierat në fusha tjera janë paqë të rëndësishme, nga njëherë dhe ma të rëndësishme. Është që duhet me pas këmgullje, duhet me pas një dedikim, një këmgullje, mos me u dorzu, mos me heqë dorë prej synimeve, edhe dyta e në synimet. Duhet me ditë qka po dëshiron njëtë. Normal që në moshën krejt tre synimet ndryshojnë, për shkak se të rritë edhe gjenë vetën, e gjenë talentin, nga njëherë edhe gjenë një pasion të forma ndryshme, të profesioneve, të hobive, e qka do tjetër. Mirë po, çka do që vendosin me bo, në marë rëndësishme është me ditë fillimisht çka po donë, në periudë caktu me kohore, edhe tjetra është mos me heqë dorë, me u dediku, me përkushtu vetën, me marë ma shumë kohë, për me mësu, për me u avansu në aspektin personal në atë profesion ose në atë drejtim që e merë se cilin jetë. Qa e kësha thonë për veti është që pjesa kryesore ka qenë dedikimi, e kom pas një synim, e kom pas qartë çka po bëj. Kom provu mi bo vetën sa më të mirë në fushën cilën e mbuloj gjithmonë. Kërkush nuk mrinë mu bo krejtësisht perfekt, mirë po nëse synojmë vazhdimisht mrinë edhe me avansu vetën në aspektin profesional, në aspektin e karierës. Në këtë njërë, më thonë, të rritë nëse i marrin këto vendime, pa tjetër që nuk kanë në mungu sukseset, nuk kanë në mungu. Në Kosovë, duhet me pas angazhim total të gjithë njerëzve, përshkak se duhet me i kriju rrethonat për me pas mundësi me bo politika cilat mundet me ndiku drejt për drejt në punësim afat shkur. Qa do të thot kjo? Duhet me pas iniciativë private, e cila në të kalumen një vend komunist ka mungu. Duhet me pas iniciativë të rive, qoftë në bizneset cilat sot janë trendi, që është high-tech-u, qoftë në prodhim të ushqimit, që kemi raste kur të rritë kanë arritë me kriju ndërmarrje të jashtëzakonshme për prodhim të ushqimit bio, do të thonë po kaloj prej një nëson në anën tjetër. Çka duhet me bëjë shteti? Shteti duhet me kriju kushte, duhet me heqë barierat, duhet me heqë pengesat cilat shpesh herë janë edhe banale. Do të thonë duhet me bëjë të lehtë për me nisë biznes, për me nisë iniciativë biznesore edhe të punësimit. Në anën tjetër, mendoj që edhe subvencionimi është diçka shumë e rëndësishme, mirë po duhet me qenë shumë më i kujdesshëm. Çka do thotë më i kujdesshëm? Duhet me pas programe të cilat synojnë subvencionim të bizneset ose të iniciativat e reja biznesore, cilat mundet me pas sukses edhe me gjeneru të hyra, mos me shku në formë shablonike që shkanë shku gjithmonë një standard. Tashti, një problem që e kemi është që për shkak të kalumës kryesisht, po dhe për shkak disa politikave të gabume të pas luftës, supozohet që punësimi është vetëm një institucione shtetënore. Do thonë shumica të rive, kur mendojnë për punësim, nuk mendojnë për hapjet ndërmarrjes, për vetë punësim, për iniciativë biznesore ose për punë në sektorin privat, po mendojnë konkretisht për sektorin publik. Tani sektori publik është i strëngopur. Në sektor publik vetëm zëvendësohen ata që dalin pension. Edhe nëse pritet prej sektorit publik me i punësu gjithrit, atyre ka me qenë e pa mundshme, ka me qenë dështime dhe ka me pas njerëz të zhgënyjmë. Për shkak se numri ka që i madhi të rive nuk mundet me u absorbu në sektorin publik, po dhe sigurtisht e mundshme është gabim. Pa tjetër, shikoni, nëse i shihni njerëz të suksesshëm, kini me pa që ata nuk kanë prit me i bo 25 vjetë për me njësë me punu. Unë ka njësë shumë heret, e ka njësë me u marë qoftë me një hobi, qoftë me një profesion, qoftë me një element shkencuar që është heret. Më thonë, diçka i ka josh edhe ka njësë me u marë ma atim. Disa tjerë jënë marë me punë në komunitet, qëfar e boni ju? Ka njësë me provu, me bisedu me të rritë tjerë, me shpërnda ide,
qoftë për mi rregullu vendin, prej pastërtisë e deri te elementet e socializimit që janë pak më të komplikuara. Ajo që e bëni ju faktikisht. Kështu që herët ja nisin, normalisht që në atë kohë edhe prind duhet me pas kujdes për me balansu kohën që e marrin të rritë. Në dhënë, sa kohë merë për diçka që mundet mu qujtë hobi, edhe sa kohë merë për diçka që është këtë formale, që është arsimi formal, edhe që sa do që doket i mërzitëshëm, edhe neve nuk ka duk njëjtë, mos me ndoni që ka ndru, bota nuk ka ndru, edhe unë kur kom qenë në shkollë të mesme, kom besu që disa lënë, disa gjona që i mësojmë njën nështë atë panevojshme, po nga një herë duhet me besu, mos me humë kohë me të shpik akullin, duhet me ju besu dherë një masë caktu me njerëzve që e kanë kalu atë fazë, për shkak sa askush nuk e ka për qëllim me ju të regu diqka të gabushme. As prind të juj, as mësus të juj, as tjertë, nuk do me thonë që i din krejt, as na nuk i din krejt, ta mon puna, po motivi që i shtyn për me ju thonë të rive diqka, është motivi për me i pasë sa ma mirë. Në total, në gjithë Kosovën ose në gjithë komunën e Gjakovës nuk kisha me thonë që ka një sistem të koordinimit edhe gjithë shka ndodhë si duhet. Mirë po ka qendra të orientimit në karierë, cilat janë shumë korekte edhe provojnë me nxjerrë mësime edhe prej vendeve tjera, po edhe me pasë cili është tregu i punës, çka ka në Kosovë. Tash çka do të thonë më orientu në karierë? Orientimet kryesisht bazohen në dy elemente. Elementi i parë është me pa tregun e punës. Do të thonë dikush mendon në nivel nacional edhe në nivel lokal, a kemi mungesë të mjekëve, a kemi mungesë të ekonomistëve, a kemi mungesë të juristëve, edhe provon me i orientu të rritë në karierë përmes disa levave që i ka. Leva parë është këshillimi. Ka qendra që këshillojnë. Leva dytë është subvencionimi ose bursat. Shamu ta marim nëse ne i kemi 10.000 ekonomistë që rrinë, është jo logjikshme me dhonë bursa në jetën kohë për ekonomi. Për deri sa kemi, shamu ta marim mjek specialist mongut për sistemin tonë. Më thonë, jënë disa leva në cilat provohet me orientu njëri të rritën karierë. Po, të orientimi, efekt jashtë zakonshëm ka dhe familja, më thonë, me siguri që nëse prind janë mjek ose arkitekt ose ekonomist, kanë një tendencë me pas një trashëgimi edhe kjo ndodhet në këtë botën prapë, nuk është vetëm te ne. Po ajo tendencë nuk duhet me qenë e egër, nuk duhet me qenë imponuese për fëmijë. Tjetra është që fëmijët të rritë, edhe fëmijët po edhe të rritë, e zhvillojnë një afinitet të vetin. Nga njëherë nuk mundën as me ditë prej ku ju ka ardhë, një pasion për diçka që e kanë. Tani, çka besoj unë që duhet me ndodhë? Unë besoj që nëse dikush e ka me të vërtet pasion një profesion të caktuar, duhet me ndjek, pavarësisht ajo në 10.000 a 100.000 tjerë për para. Për shkak se për atyre që kanë me të vërtet pasion edhe ndjekin ondrën e vetë, kanë me dalë profesionist të jashtëzakonshëm, kanë me dalë njerëz shumë të mëdhaj. Nëse e ndron mendjen, për shkak se beson që ka shumë ekonomist, mundet me qu djerë një talent të caktuar. Përton është shumë komplekse kjo çështje, nuk është këtë thjesht, duhet me ndjek pasionin, duhet me pa edhe tregun e punës, duhet me besu në vetë vete edhe me ecë matutje. Këshillimi mundet me qenë krejt bazik, dikush mundet me synu vetëm me e gjetë një vend punës, dikush mundet me synu shumë ma tepër, edhe se cili e gjenë vetën. Unë sot po besoj që disa gabime ekzistojnë këtu, në gjithë shoqërinë po mendoj, ndoshta nuk e kemi gjetë rrugën ende për shkak se ju thash këtë në fillim, kemi elemente shumë të reja, është një sistem i krijuar mrishtas me shumë gape, të cilat duhet me i mbyll gradualisht. Po ajo që unë kisha besuar që duhet me ndodhë këtu, është me mri, me rrit pakës me rrit patriotizmin të të rrit, e atë patriotizm po mendoj patriotizm kuptimin më të mirë të fjalës. Patriotizëm, domethënë, me dashur vendin tonë. Nëse e ki një rrugë me balt, me dasht një regullu. Nëse e ki një shkollë ku pikon kulmi, me dasht një regullu. Tënë patriotizmi niset prej një vullnetit jashtë zakonshëm i bo vendin tonë matë lirë. Matë mirë. Nëse dikur patriotizm ka qenë me qliru vendin, përshak se kem qenë të okupum, ka vend sot dush për patriotizm edhe sot. Për patriotizm i bo vendin matë mirë. Nëse të rritë, qlirohen prej patriotizmit, të më thonë, një farëforme pastrohen prej tje e heqin patriotizmit,
kanë me pas shumë pak motiv për me bu diçka më shumë. Kanë me lyp rrugën me dal jashtë, kanë me lyp rrugë tjera, të cilat nuk e di sa janë të mira në aspektin individual, nga njëherë jon, nga njëherë nuk jon, por për aspektin nacional janë shumë të këqija. Unë besoj që gjithë kryetarët e komunave, pasi për jashtim, kanë jashtëzakonisht shumë vullnet për me ndihmu në këto situata, kur të rritë vijnë me projekte. Por nuk është gjithmonë e letë. Po ju të regoj për gjithë të rritë pse nuk është e letë. Nëse një grupi të rive vjen me një ide jashtëzakonisht të mirë për me financu një projekt i cili mundet me kushtu vetëm 15.000 euro, më varet edhe kur vijnë. Se nëse vijnë në pjesën e dytë të vitit, komunat nuk kanë buxhet të parapam, për shkak se buxheti është ligj. Buxheti për vitin 2021 është votu tash në Kuvend të Kosovës, në shtator, para ma pak se një jave. Do të thotë, kur hymë në 21-ën, nëse vjen dikush me një ide, mundet me marë ma shumë kohë për me mrina me subvencionu atë ide ose me mështetë financiarisht të fjole, se sa nëse kishë me ardhë 3 mujë për para. Dhëmë duhet me i kuptu edhe këto qështë, jenë pak të komplikume, jenë nga njëherë dëdhimshme, nga njëherë demoralizuse, po duhet me i kuptu këtë pjesë ligjore. Mirë po, aty ku nuk përfshihen financat, që jenë gjithmonë qështje bugjetore ose në shumicën ndërmuset rasteve, atyre, unë mu e me thonë, jo vetëm nemen timin me folë, po që po flasë nemen gjithë kryetarëve të komunave, gjitha arsyet logike i kanë me provu me ndihmu. Edhe ata që jenë krejt oportuniste që dojnë veç për mi marë në i votë, prap kanë arsyet për me ndihmu. Në më thonë, nuk egzistojnë arsyet cilat i ndalin administratat mësë mi ndihmu të rive, vetëm duhet mi pa rrugë të ligjore. Unë mu e me thonë që në Gjakov ka iniciativat jashtëzakonshme, më thonë ka iniciativat jashtëzakonshme, çka unë po kom qef. Disa herë kom bisedu, më duket një herë kom bisedu edhe me ju një takim në YMCA, është të tërit me njës me zgju edhe vullnetin për ndërmarsi, atë nervin e ndërmarsi. Qa do më thonë kjo? Nëse e ki një ide të mirë për një, ajde po themi shumë thjeshtu një robot që është atrakcion për mirë po, duhet me njës me besu qysh komercializohet. Qysh komercializohet ai produkt? Për mi dhonë një ide ma të kjartë për qa po flasë, Facebooku fillimisht ka njësi një rjet i disa shokve. Mos me ju pas shku ndër mend, qysh komercializohet, na nuk e kishim ditë qa është. Po diku i ka bu një klik. Po, është ide e mirë, qa po bujmë na, po qa kesh ndodhë nëse e komercializohem, në kuptimin pozitiv të fjales, jo mi shqip aty për aty, po mi rritë si biznes, mi ndërtu konceptin e biznesit për qëfar do ideje që e keni. Edhe njëherë, po ju them, ju përmenda Facebookun, shumë qka ka njësë në këtë njërë. Edhe interneti ka njësë si një loj komunikimi në CERN, mes disa shkencëtarëve në CERN. Edhe sot është një rjet global që pa cilin nuk bënë. Shumë kësi iniciativat cilë tri toni kanë, cilën seriosisht zgjutë, po më duket që duhet na me nëzit me pasat nervin e ndërmarsis. Qka do që bën me mendu të pakten, qysh komercializohet. Dhe në kemi disa të ri që e kanë prodhu një lëngë të frutave, bio, kretë thjesht, për veti e kanë bo. Po kur ka ardha i nervin e ndërmarsis, sot shesin edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është shumë interesant. Nëse e shohim totalin, praktikisht, po thuj se gjithë shka që bojmë është për të rritë. Edhe nëse ndërtojmë parqe, edhe nëse ndërtojmë terene sportive, edhe kur i financojmë shkollat, esencion për të rritë. Qysh me mri me fokusu që me i bo njerëzit mundi ma të sigurt, edhe me mri dhe i taj nervi, na duhet me punu bashkë, se cili mundet me gabu. Po i thome dhe njerë, na japim shumë mjetë, nëse e shihni një bugjetin, sa shkon, për 26 milionve, 8 milion ndërtojmë diçka. Gjitha tjera të shkojnë një farforme, qoftë për subvencionim të rinisë, për pagat mësuesve që prapë se prapë po thuj se drejt për drejt jenë në këtë drejtim, po duhem me mri bashkë me fokusu, kur vjen çështja të nevojat për punësim, të nevojat për avancim në karierë. Qysh e fokusojmë, tashti në demokraci, e keni ndëgju shpesh që thuhet që është jetike me funksionu shoqëria civile. Nuk ka demokraci ku nuk ka shoqëri civile.
Po votim mundet me pas. Një demokratur mundet me ekzistu, ku disa njerëz votojnë dikur zgjedhet, po pa këtë pjesën tjetër që është një farforme, po thuj se kocka e shoqërisë, nuk funksionon. Pse po i them këto fjalë? Për shkak se duam me mri me i vnu linqet, ose me i forcu ato linqe për shkak se ekzistojnë, në mënyrë që edhe ne e me marë një farë feedback, i cili vjen edhe deri te unë. Ne duhet me ditë pak ma shumë, tash është një farë kritike për ne kjo, në është ta mërijim shpejt, duhem me ditë pak ma shumë për ambicjet e të rive. Jo individuale, se veç e veç nuk kemi kur farë gjasash me kuptu, po me pa ma shumë trendin e ambicjeve të rritë. Ka mundemi ne me e drejtu investimin. Pra, pse po them kështu? Kur ju thash ma heret që ne e dim sa mjek i kemi, sa inxhinieri kemi, sot kemi munges të inxhinierve shembull, po ju tregoj, qoftë ndërtimtarisë, qoftë maqinerisë, qoftë elektroteknikës, kemi munges të inxhinierve. E kemi shumë ekonomistë, kemi shumë juristë, do të thonë. Mirë, po prap se prap, edhe pse ne provojmë përmes bursave ose në mënyrë tjetër me subvencionu të ri që me i marr profesionet cilat i duhen shoqërisë edhe shtetit, prap se prap feedback-un e marrim se munden me na ik talentet. Talentet e të rive, se dikush mundet me pas talent tjerë zakonqëm për një lëmi të caktume, për dhe ne po subvencionojmë një lëmi e cila për ne është deficitare, po talentin nuk guxojmë e mytë. Dhënë, përmes këti feedbacku, ose përmes këtyne linqeve që i kryojmë, unë jam i bindun që kemi me mri gjithmonë me sofistikuve dhe vetën. A funksionon kjo vetëm në nivel të komunës, është zërë. Mundet me pas një komunë që bën pak ma shumë, mund me pas një komunë që bën pak ma pak. Po Kosova është një politikum. Edhe lëvizja është shumë e lehtë, edhe komunat që nuk ja qëllojnë trendit nacional për 10 ose 20 vite mundën me pas defekte në zhvillim. Pra për njëherë, e di sa e 20 vjet për një 20 vjeqar, është këtë jeta, e di sa e 20 vjet për një 50 vjeqar, po beson një që ka për jo thëmë shkoj shpejtë. Kosova me gjitha të metat e veta, ka shumë të meta, besoni. Po me gjitha këto të meta, është pa krahasueshëm ma mirë se që ka qenë para 20 viteve, është e dhimshme me ardhe në pozitë, me thonë të rritë, s'po kemë qka me bua këtu. Për shkak se edhe njerë, për ju them, nuk ka me ardhë dikush me në regullu vendin. Fundit është vendin jonë. Ose e bojmë na matë mirë, ose se bojmë heqë, nuk bëhet kurë.